Monsieur le Président, cher Emmanuel, je commence avec une petite Emmanuel, phrase pour filloi me një fjalit të vogël në frëngjisht. Pour confesser devant pour të rrëfyer për para jush toute votre délégation dhe për para gjithë delegacionit që do kisha nevoj për tre ditë me ju për të zgjidhur konfliktet balkanike mon français, me frëngjishtën time. Que était assez ruiné. Që është dëmtuar mjaft gjatë rrugës. Në së shmën en plein anglais avec une gjatë rrugës anglisht drejt bashkimit evropian. Je pense que por mendoj që sot i është shpërblyer kjo. Je suis très confiant que dhe jam besim plot se me gjithë këtë shtysë shumë të fortë që na keni dhënë ju sot avoir des contacts për të patur kontakte shumë të ngushta mes dy vendeve. Nesër frëngjishtja ime do të jetë më mirë se sot. Tani duke marrë në konsiderat që shqipja juaj është më epshore se konceptuale, duhet të kalojmë përmes përkthimit. Në protokollin diplomatik, fjala i lumtur përdoret shpesh. E vërteta është që sa herë unë gjendem në një situatë si kjo, kur duhet shprehur kënaqësia për praninë e një miku të çmuar, e evitoj fjalën i lumtur që sugjeron Ministria Jashtme në fjalimet e mia dhe them i kënaqur.